Surja El Hujurat Medinase 18 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë mëshirëshmit Mëshirë plotit O ju që keni besuar Mos nxitoni para urdhërit të Allahut dhe të dërguarit të tij Dhe kijeni frik Allahun Vërtet, Allahu dëgjon gjithçka dhe është i gjithdijshëm. O ju që keni besuar, mos e ngrini zërin tuaj mbi zërin e profetit dhe mos i flisni atij me zë të lartë, siç bëni me njëri tjetrin, në mënyrë që të mos ju humbin veprat tuaja pa e ndjer ju fare. Vërtet, ata që ulin zërin në prani të të dërguarit të Allahut janë njerëzit, zemrat e të cilve, Allahu i ka kalitur për besim e për kushtim. Për ata ka falje dhe shpërblim të madh. Vërtet, ata që të thrasin ty, o Muhammed, me zë të lartë, nga jashtë dhomave të tua, shumica e tyre nuk marrin vesh. E si kur të duronin, derisa ti të dilje jashtë tek ata, do të ishte më mirë për ata. Por Allahu është falës dhe mëshirues. O ju që keni besuar, nëse ndonjë njeri i pandershëm ju sjell ndonjë lajm, sigurohuni mirë, në është i vërtet, për të mos i bërë dëm ndokujt pa dashje, e të pendoheni pastaj për atë që keni bërë. Dhe ta dini se midis jush gjendet i dërguari i Allahut. Sikur ai t'ju binde juve në shumë gjëra, ju do ta kishit pësuar, por Allahu ju a ka bërë të dashur besimin dhe ju a ka zbukuruar atë në zemra tuaja, ashtu si që ju a ka bërë të urryer mos besimin, shthurjen dhe mos bindjen. Pikërisht ata janë të udhëzuari drejt me mirësin dhe hirin e Allahut. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Nëse dy palë besimtarësh bëjnë luftë midis tyre, pajtojini ata. Por nëse njëra palë sulmon tjetrën, atëherë luftoni kundër sulmuesit, derisa të kthehet në urdhërat e Allahut. E nëse kthehet, atëherë pajtojini ata midis tyre me drejtësi dhe pa anësi, sepse Allahu i do ata që veprojnë me drejtësi. Në të vërtet, besimtarët janë vëlezër. Andaj pajtojini vëlezërit tuaj midis tyre dhe kijeni frik Allahun në mënyrë që ju të mëshiroheni. O ju që keni besuar, asnjë burr prej jush të mos tallet me burrat e tjerë, se këta mund të jenë më të mirë se ai. Gjithashtu, asnjë grua të mos tallet me gratë të tjera, se këto mund të jenë më të mira se ajo. Mos e nënçmoni dhe mos e qesëndisni njëri tjetrin me nofka të këqija. Sa e shëmtuar është të thirresh me emër të keq pas pranimit të besimit. Ata që nuk pendohen janë vërtet keqbërës. O ju që keni besuar, më njanoni shumë dyshime, se vërtet disa dyshime janë gjuna. Mos e spiunoni dhe mos e përgojoni njëri tjetrin. Mos vallë dëshiron dokush prej jush të haj mishin e vëllait të vet të vdekur? Sigurisht që ju do ta urrenit këtë. Kijeni frik Allahun. Me të vërtet Allahu është pranues i pendimit dhe mëshirë plot. O njerëz, në të vërtet, ne ju krijuam ju prej një mashkulli dhe një femre, dhe ju bëm popuj e fise për ta njohur njeri tjetrin. Më i nderuari prej jush tek Allahu është ai që i frikësohet më shumë atij. Vërtet Allahu është i gjithdijshëm dhe për atë asgjë nuk është e fshehtë. Arabët e shkretëtirës deklarojnë: ne besojmë. Thuaju, ju
nuk keni besuar. Por më mirë thoni, ne për ulemi, pasi besimi ende nuk ka hyrë si duhet në zemra tuaja. E nëse i bindeni Allahut dhe të dërguarit të tij, nuk do t'ju paksohet asgjë prej veprave tuaja. Sigurisht, Allahu është falës dhe mëshirë plot. Besimtar të vërtet janë vetëm ata që besojnë Allahun dhe të dërguarin e tij dhe pastaj nuk dyshojnë, por luftojnë në rrugën e Allahut me pasurinë dhe jetën e tyre. Këta janë besimtar të sinqert. Thua ju, val, a do ta njoftoni Allahun për fen tuaj, ndërko që ai di gjithë shka që përmbajnë qijet dhe toka? Allahu është i dijshëm për çdo gjë. Ata e quajnë si favor për ty që kanë pranuar Islamin. Thua ju, mos e quani si favor për mua se keni pranuar Islamin. Përkundrazi, Allahu ju ka dhuruar mirësi dhe ju ka udhëzuar në besim, nëse ajo që thoni është e vërtet. Allahu i di fshehtësitë e qijeve dhe të tokës. Allahu i sheh të gjitha ato që bën ju.